Dalje sot me Republikë e kryetari demokrat Luzin Basha ishte e para që pas asaj të së martës së kaluar 2 ditë pas zgjedhjeve. Në thelbe dhe deklarata e sotme nuk ishte e ndryshme. Ai foli sërish për një masakër elektorale, viktima e cilës nuk është Partia Demokratike dhe deputetët tanë. Rezultati ynë flet qartë. Besimi, shpresa që zgjuam dhe bashkuam pavarësisht prej rolit të paprecedent krimit organizuar, parave të pistat krimit, dhe, si që tha, edhe raporti para prake ose beodirit, shkrirjes se vijave ndarëse me disë partisë dhe shtetit, nuk ja doli dot të zvoglonte apo të ulte për masat e një bashkimit të jashtë zakonshëm të shqiptarve. Partia Demokratike ka ngritur një grup pune për grumbullimin e provave që vërtetojnë si pasaj deformimin e zgjedhjeve, por zoti Basha tha se... Ndërsa ne vazhdojmë mbledhjen dhe faktimin e manipulimit të masakrës zgjedhore të 25 prillit, gjithë kamerat dhe mikrofonet e medias lirë do të drejtojnë pyetjet legjitime tek autori kësaj masakre, tek dyshja, apo mirë themi treshja, Rama Doshi Rakipi. Kryetari demokrat ngriti pikpyetje mbi tre mandatet e fituara nga Partia Socialdemokrate e zotit Doshi, mbi fitoren e socialistëve në Durrës, apo dhe dy mandatet e fituara në Tiranë dhe Elbasan, nga i biri ish deputetit Aqif Rakipi, i cili ishte subjekti ligjit të dekriminalizimit për shkak të së kaluarës së tij. Kryetari demokrat foli për vijimin në një betejë për rikthimin e demokracisë në vend, siç thaj. Mbetet e paqartë nëse kjo betejë përfshin dhe atë institucionale brenda parlamentit të arshëm, ndryshe nga sa citoi një ditë më parë nga mediat se ishte shprehur për mosnjohje të zgjedhjeve në një takim me drejtuesit e qarqeve. Sot ai nuk e preku këtë temë, sikundër nuk komentoi as zërat nga brenda partisë së tij që i kanë kërkuar dorëheqjen dhe hapjen sa më shpejt të një gare për zgjedhjen e drejtuesit të ri të partisë. Pas komenteve të zotit Basha reagoi përmes një statusi në Twitter dhe kryeministri Edi Rama, sipas të cilit humbësit fokusohen te fituesit, fituesit fokusohen te fitoria. Mandati i tretë, shkroi më tej zoti Rama, nuk do t'i ngjajë dy të parëve në raport me humbësit, duke nënvizuar se dora për ta do t'jetë shtrirë dhe ftesa e hapur. Për zërin e Amerikës, Armand Mero, Tiranë.